Vazhdon aksioni i skuadrës së Malishevës, hapësira aty, mundësia, goditja lart mbi port, çfarë rast ishte ky? Ja tani mundësia, goditja rrezikshme ishte kjo. Ndoshta ka pas ushtyrje nga Ahmed Janusi, megjithatë mbetet 0-0. Janjar kem atje, nuk është mire vendosur në mbrojtja Dugaxhinit. Dhe çfarë fati ishte ky tani? Ishte pikrisht kjo. Në fund e largon rrezikun në Vladislav Komutov. Çojmë se çka do të ndodhë në përfundim. Këtu e ka prek pak topin Haxhi Hamza. Avdyli, goditja më pas dhe çfarë intervenimi spektakolar nga Kenan Haxhi Hamza. E thashtë të ndëruar shikuese, barazoj këtu Dugaxhini 1-1, Maliçi, gjithnjë Merlaku, Merlaku, lëvizje mirë, bukur Merlaku, goditja! Gjithë shka bëri mirë këtu. Mundësia tjetër tani, Santos, bukur pason te Otto Gjohë! 1-0 minuta, 86! Reaksioni cili nuk pretoj shumë, Santos perfekt pasimi për Otto Gjohën. Aqë shumë e deshti këtë gol skuadra e Dugaxhinit. Shojmë e njerë, super asist nga Marcelo Santos dhe goditja precize nga Otto Gjohën. Aksion i cili nuk premton të shumë me Merlaku. Merlaku gjithnjë, goditja nga Merlaku dhe shpilla. Më spektakolar për këtë edicioni. Edhe njerë në vizje shumë e mirë lirot nga Drini Kryeziu. Ka Vazaj, pasimi gjatë të drejtim të Sobovales. Sobovale për Hazrolaj. Hazrolaj nuk ka fol dhe këtu mbyllet. Dugaxhini shënon fitore. Minimale për të artë prej 1-0 për 3 pikë shumë të rëndësishme.